jam ted vite, 5 vjeqe jam. E, ka shumë kopa folur, a? Ua, sa e fort. Ka kopa folur, thot. Qëri vetëm dhe heshtje nuk e jashtë zakonshme. Më tjerë nga një fjalë tek tuk dhe tani, po shiko si ndjehet. E jashtë zakonshme. Zonja, thot Mosa, ka kopa folur, nuk flet. Shiko, nuk para flet shumë. Shiko si flet me endin, e bukur ai solli zërin. Ja, kjo është magjia që sjellim ne, magjia e përçafimeve dhe takimeve. Ja, shumë të heshtur. Të vajzave të bukura. E jashtëzakonshme, jashtëzakonshme. E jashtëzakonshme, shi, shi, shi. Këtë fitra ku bëhet gati të shpërpikjo tjetra. Do të qaj, e? Jo, jo, do, jo, do të flasi. Do të kalim bukur sa do të knaqem. Është e mirë, ha? Të pëlqen shumë. Shiko, edhe mua më pëlqen shumë. Edhe mua. Edhe unë kur e pash tash, wow! Se e shikojnë vetëm në televizor, shi sa e bukur është kështu. Po sa gocë e mirë. Po sa gocë e mirë. Po duket ajo. Duket ajo. Dhe ty të solli zërin, më than. Ty të erdhi zëri, të erdhi goja sot, kur e pe. Atë, kështu tha Moza, nuk flet fare, tha, po pa endin e filloi të flas. Si është puna? Faleminderit. Mua më ke zbukuruar ditën sot. Faleminderit shumë. Edhe jetën ta kam zbukuruar. Do të vjo ka qenë parukiere me profesion, parukiera më e famshme e Durrësit. Jo, vërtet? Po, un kam qenë. Tani dëgjoj, atëherë sot ti do na ndihmosh parukieren ton këtu apo skeqe? Unë kam 30 vjetë. E ke lanë? E kam lanë zanatë. Po qa bëhe dikur në Durrës? Të gjitha punët i bëhe ti? Unë ishe përgjise e parte 30 vetave. 30 vetave? Ueu! Ti ke bërë të bukur Durrësin? Po, jo. Ma thua pa ke emër e mbi emër apo e ke problem? Jo, jo. Se kam problem. Si e ke emër? Lirie Kastrati. Lirie? Kastrati. Kastrati. Atëre, Lirie Kastrati është zonja që ka bërë të bukur vajzat dhe gratë të Durrësit. Kur ta shikoni, kujtohuni edhe uroni që të jetoj edhe 100, po të jetoj mirë ama. Kjo është e rëndësishme. Kjo është rëndësishme. Si jeton? Se si të jetoj? Koca, ku të i bëm në to? Mi gjitha të, dhe i të shi, jam. Shumë mirë je. Dhe këto flokët sa mirë. Shiko sa mirë i ka flokët. Të? Po si sa bukur duket. Po ne po bëjmë një shtrembër. Ha, njerëzit kupton. Nuk do po ta bësh shtrembër. Për këtë flokët. Ha, po sa mirë. Shumë mirë. Ne sot zgjodhëm këtë ditë sepse Moza na tha që është e mundshme të vim sot për të festuar së bashku për para Krishtlindjeve dhe vitit të ri. I kërkuam Endit që është Miss Universi të vi dhe ajo e pati të vështirë sot, por erdhi. T'ja u thot pse? Ja, pse t'ja u thot Endi? Sot është një ditë që mua normalisht më dhem shpirti dhe e përjetoj gjithë jetën time. Sot në këtë datë un kam humbur të dy gjyshit e mi. Gjyshen dhe gjyshen, dhe është një datë që për mua nuk, ndoshta nuk do gjeja forcën, por me, emocion. Ska gjë shpirti vogël, jo, ska gjë. Ajo ka humbur gjyshen dhe gjyshen në të njëjtën datë, si kanë ndruar jetë në të njëjtën datë të dy? Po si ndodhe? E kanë dashur njëri tjetrin shumë. Dhe gjithmonë, kur diskutonim për humbjen e nënës dhe gjyshit, tonim gjithmonë nënën dhe gjyshin. Nuk kam diskutuar kur, o bë bë kur të më humbi gjyshja, ose o bë bë kur të më humbi gjyshi. E kemi diskutuar gjithmonë nënën dhe gjyshin dhe janë dash pa fund me njëri tjetër. Që ndodhi? Që moshe? Ishte një moshe? Gjyshi ka qenë 82 vjeqë, kurse gjyshja 73. Dhe patën në të njëtë në ditë? Covidi. Të mërshme. Covidi që mori shumë njërës të dashur. Covidi mori shumë të dashur, edhe dashur tuaj. Dhe brënda një dite ka marrë gjyshrit e Endit, që sot kishte përvjetorin e humbjes dytë. Për vjetori të tretë, po. Për vjetori të tretë, po ajo? Unë sot kam sjellë një copës të tyre, se e dija që edhe gjyshja do të adonte këtë gjën. E kam pas gjyshen shumë meraklie, edhe e di shumë mirë që të gjitha veshjet që unë kam sjellë të tyre sot, i kam lënë në një vënd të mirë, dhe jam shumë e lumtur që do ju ndihmoj sa do pak të ndiheni ngrohtë, të ndiheni të bukura, si që ndihet e gjyshja ime.
Oh, faleminderit shumë, shumë faleminderit. Po, sa bukur, shi qa gjyshe që vishe me ngjyra të bukura. Si quhet gjyshja? Shpresa. Shpresa, shumë, si që kishte emrin. Të kishte shpres. Po, iku për dashurin. Se, mbase ajo ka qenë re dhe mund t'ja dilte, po nuk ka dashur të ri vetëm, ka dashur shoqëroj bashortin. Se këtë të bën dashuria, të mban jetë, po pasaj edhe të bën të ikësh. Ska që, për dashurin njerëzit edhe jetojnë edhe vdesin. Sakrifikojnë. Po ju zonja sakrifikojnë qik më shumë se burat, më duket. Më duket, apo e kam gabim. Gjyshin e kam pas po njësoj. Po njësoj. Gjyshin ka sakrifikuar gjithmonë për gjyshin. Janë shëmbull jetë për mua. Brezi i juaj keni vuajtur shumë, dhe vuajtën tuaj e keni kthyer në forcë, na keni trashëguar neve tradita dhe jam shumë mirënjohëse për këtë gjë. Ju falenderoj pa fund. Jam këtu e shoh që jeni në një situatë shumë të mirë, jetoheni shumë mirë, jam shumë e lumtur për këtë gjë dhe faleminderit që ma keni zbukuruar ditën sot. Shumë faleminderit që na bën pjesë tuaj, edhe mua më kapi emocioni për gjyshrit që s'kemi më. Po ne jemi sot me gjyshrit që janë gjallë me ju. Kjo është e rëndësishme. Do gëzojmë për jetën sot dhe do bëjmë gëzuar në fund. Jam me Endin, jam me Klevisën dhe Albanin për dhënë një mesazh nga kjo shtëpi moshuarish. Për t'ju thënë që të dashurit tanë, më të dashurit tanë, gjyshrit dhe gjyshet, nënat dhe babalarët, kanë nevojë për siguri, siç kanë nevojë për bukuri, siç kanë nevojë për ushqimin. E dim ne, themi që ata janë pleqë, nuk ka që duhet, jo, kjo s'është e vërtetë, ata nuk janë pleqë, ata janë ne, ne një ditë. Edhe kanë nevojë që t'i vëzhgojmë edhe t'i vështrojmë kur janë duke ecur rrugët. Unë jam e sigurt që mbasi të shikoni këtë video në këtë sallë, do ndaloni në rrugë kur shikoni një burrë ose grua që ecën me shumë merak, me bastun, duke parë përreth, do ndaloni në semafor dhe do i thoni kujdes, po kalon e kaluar ajon edhe ardhmja ajon. Kështu që ndaloni pak. Ndaloni në emër të respektit të jetës që na kanë dhënë dhe të këtij vendi që kanë bërë ata. Kështu që ndalo pak kur kalon një moshuar. Unë jam e sigurt që çunat edhe gosat e policisë bashkiake e bëjnë, po do vazhdojnë ta bëjnë gjithmonë. Dhe nuk do ndalojnë vetëm kur kaloj Endi, po do ndalojnë kur të kaloj edhe Rina, apo jo? Kam të drejtë apo jo? Si ndalojnë këta të policisë vetëm kur kalojnë të bukurat? Jo. Jo. Po si? Hajtë ja u themi, si e doni ju? Të bukurën e duam ne. Por duam edhe? Nuk e shijon të bukurën. Por edhe, jo vetëm e bukura, kur kalojnë edhe të moshuarit, njerëzit e zemrës sonë, gjyshrit edhe gjyshet. Ju jetojnë gjyshrit edhe gjyshet? Jo. Alban? Jo. Jo. Nuk ti jetojnë? Fatkeqësisht jo. Atëherë ja kjo është. Nuk jetojnë gjyshrit, as njerit këtu. As mua. Nësa ju jeni gjallë dhe ju them nipërve dhe mbesave tuaj, ku do jeni në të gjitha shpitet moshuarve, shkoni për kryshlindje, shkoni për vitin e ri, putheni në faqe, në emër të gjyshërve dhe gjyshëve tanë që nuk janë më, ju i keni gjallë, përqafojeni, kur të mos jetë do jetë vallë.